Mos e besoni budistët, këto janë katër shenja zodiakale të cilat janë njerëzit më të mirë. Lum kushin ban afër ata. Do ta nisim me shenjën e parë zodiakale. Binjakët. Njerëzit e lindur në këtë shenjë në fakt kanë një marrëdhënie dhe qasje shumë të mirë dhe pozitive. Janë të vërtetë dhe kur komunikoni me ta, me njëherë i japin vëmendjen tuaj. Luani është shenja më e mirë dhe miqësore e zodiakut. Këta njerëz duan t'ju ndihmojnë dhe t'i bëjnë të tjerët të ndihen rehat. Virgjëresha, mirësia është fjala e duhur për ta. Virgjëreshët janë tepër të mirë nga natyra dhe nuk kanë gjasa që të nxitojnë në vrazhdësinë e tyre. Dhe shenja e katërt. Peshqit. Peshqit në fakt kanë padyshim një qenie shumë të mirë brenda vetes së tyre. Për peshqit është e rëndësishme që të krijojnë kontakte dhe të krijojnë lidhje të forta me njerëzit e tjerë. Për të njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, juftojmë të abonojnë në kanalin tonë të YouTube-it në Publialp duke bërë subscribe.